çfarë ka kaluar ky shpirt? Olsi Bykyku tregon historinë e dashurisë me partnerin e tij. Olsi Bykyku dhe Eglin janë treguar se si ka nisur historia e tyre e dashurisë. Egli është shprehur se e ka ndjekur Olsin për shkak se i pëlqente shumë rolet e tij, ndërsa aktori tha se ishin dashur 8 muaj për të bindur Eglin që të bëhej partneria e tij. Kemi ndenjur rreth 8 muaj njohje, kemi dalë rreth 2 muaj dhe pastaj qelluam sezon verë dhe do ta bënte një dorë jetë, tha Eglin ndërsa Olsi shtoi. Mendoj se ne jemi të famshëm, na kthejmë përgjigje direkt gocat, kam ndenjur 8 muaj unë për këtë vajzë, çfarë nuk ka kaluar ky shpirt? Ndër të tjera Egli rrëfeu se si e pritën prindrit e saj lidhjen me Olsin, ajo tregoi se nuk e pritën aq mirë, por tani ka një raport mjaft të mirë me njëri tjetrin.